إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، falem dërimet dha dhurimet i takojnë vetëm Allahut, kryusit e gjitha botrave, paqja dhe mëshira Allahut qofshin për njerën më të dashur, për mësuesin e njerëzimit, për Muhammedin alayhi salatu wassalam, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për ata besimtarë të cilët e përsjellin këtë rrugë deri në ditën e fundit. Vëllezër të nderuar, xhamat shumë i dashur, e lutim Allahun e manushëm në këtë ditë xhumoj, dita më e mirë e javës. Gjumo në muaj në Ramazanit të bekuar, Allahu të e ban kabul namazën e gjumos. Allahu në lusim të e ban kabul edhe këtë dit agjerimi, e ditët që vinin në shala, Zoti i bot leht për ne dhe për gjdo besimtar i cili tani më ash në agjerim e siper. Lusim Allahu në manushëm që të sëmurët tanë të i shëron, e të vdekurit tanë të i më shëron, të i ban varët e tire një kopsh nga kopshet e gjennetit. E lusim Allahu në madhnushëm o vlezër, që fjala jo në fundit e dalë prej kësa i bote me ukan, duke thonë La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, amin. Sot, me emrin Allahu dhe mendimin e ti gjemat, do të folim në lidhje me i mizin. Kështu një shprehje, apo më të qarta kemi pra me shpresën, që besimtari jeton pra në jetën e ti të përdiqme. Prandaj, sërte që ndëgjojmë pra fjallën shpres, mendoje mirë se unë edhe ti jemi besimtarë, sepse njerëzit më shpres në këtë bot janë besimtarët. Ata kanë një krijues, besimtarët kanë një furnizues, besimtarët kanë para veti një plot fuqishëm pra Allahun, i cili pra që ndronë pranë ti atëherë kur është në gjendje vështërsie, po dhe atëherë kur është në gjendje gëzimi. Prandaj, shpresa i dashur xhamat është ajo e cila pra e shtin bujkun të lodhët, edhe më në fund aje pret pra atë çfarë është bereqeti një ditë të korë ata. Shpresa është ajo xhamat që tregtarin e shtin të punoj në forma të ndryshme, sepse ai pret fitimin nga tregtia e tij. Shpresa xhamat është ajo që të sëmurin sa do që ti sëmur, sa do që të ketë dhimbje, ai do të provon pra ilaçe e ilaçe dhe më në fund ai mendon edhe shpreson pra të shërohet. I dashur xhamat, shpresa është ajo që kraharorin e një besimtari, i cili është ngushtuar nga dërtet dhe nga obligimet që i ka, jasgjeron ati jetën e ti, e banë që jetën të shumë me plot lumëturi e me plot gëzim. Shpresa është ajo besimtar që e largon pra stresin dhe frigën nga zemra e ti. I dashur xhamat, kjo fjalën shpresa dembelin e banë punëtor, ndërsa punëtorin e shtin të punon edhe më tepër. Prandaj, shpresa është ajo që shkencëtarët i ka shtim me punu ata, edhe për kundër dënerën dështimeve që i kanë pas, ata kanë arrit deri të fitoria për me zbulu për të mirën e njerëzimit. Prandaj, po mos ekziston të shpresa nuk do të kishte jetë të plot me kuptimin e plot të kësaj fjale në të cilën ne jetojmë. Atarë gjëmat, për deri sa e dëgjojmë këtë fjale dhe ne kemi arë me plot vullnet dhe me plot entuziazm pra në gjamime në dëgju fjallën e Allahut të madhnushëm, prenga vjen e gjithë kjo. Vjen kjo xhamat prej Zotit pra, sepse njerëzit më shpres janë ata të cilët janë besimtarët e Allahut. Ata besojnë pra te i plot fuqishmi, ata besojnë se ai i cili neve na ka dhonë këtë jetë, ne ka dhonë edhe furnizimin, ne ka dhonë edhe jetën, e ki Zoti jonë pra Allahu dhe e japi inshallah besimtarve edhe botën tjetër të përtejme, a jash pra gjenneti. Njeri ju ma me shpres gjemot, njeri ju ma optimist, i cili sot e kësaj dite, edhe pas 1400 viteve, ashtë dhe do tjetë Muhamedi alayhi salatu wassalam. Prandaj,
në jetën tonë e kemi model, e kemi jernek se ai i cili ndoshta më nuk është mesin tonë, nuk është mesin tonë, mirë po fjalët e tija dhe veprat e tija e banë që ne kur ballafaqohemi me sfida të ndryshme, sigurisht pra modeli jonë që ndron Muhamedi alayhi salatu wassalam. Në momentet më të vështira xhamat ai dinte të jepte kurajo në zemrat e shokëve të tij. Përmendet se pejgamberi jonë alayhi salatu wassalam një herë pra shkoi dhe vizitoi një të sëmur. Ati i tha, inshallah nuk ke gjën, do të pastrohesh nga gjunat e tua e ti do të bëhesh mirë. Kjo fjalë xhamat do të bëhesh mirë, në sot e kësaj dite i themi të sëmurit ton, përkundër smundjeve, përkundjeve hallave që i ka i njeri, kjo fjalë kur i themi ati do të bëhesh mirë, ti kanë kështë mirë, sot nja je edhe ma mirë, beso se mbjell pra te ai një optimizëm në zemrën e ti, në shpirtin e ti, e kjo e banë xhamat që ai pra ta përjeton edhe jetë, momentet e fundit të jetës e ti, me shpresë ai do të shërohet. Mirë po kjo fjalë banë që ati Allah të ja pasron gjunat, në këtë mënirë pra Zoti ata e ngrit në deregje më të larta. Muhamedi alayhi salatu wasalam xhamat nuk e mallkoi popullin e Taifit, i cili ki popull xhamat në atë kohë e keq trajtoi në formën më të keqe. Mirë po kishte njerëz të ati vendi dhe kjo shpresë e bëri që ai mos i mallkoi ato vëllezër. Ai nuk bëri dua kundër atyre që ti zoja ata e keqja dhe ti dënon Zoti, por mendonte se nga ky qytet pra do të dalin njerëz të cilët do t'i besojnë Allahut. Dhe vërtet pra dolën në vëllezër, po nga ai qytet Taif ku i besuan Zotit, i besuan të dërguarit Allahut Muhamedi alayhi salatu wassalam. Pejgamberi Allahut Muhamedi alayhi salam xhamat, në momentet më të vështira të jetës së tij, kur u largon të nga vendlindja e ti, pra, nga Mekka në Medina, a dini qëfar i tha Surakas? Surakas i tha, o Suraka, këthehu se unë ti do të premtoj bizilikët e Kisras. Dhe vërtet ajo ndodhe xhamat. A i mbjeli një shpres të madhe të Suraka, se mos e ndjek të vërtetën në atë kuptimin, mos i ban dhe mos e pengot të vërtetën, sepse do të vija i momenti kur ti në duart e tua do t'i nosh pra bizilikët e Kisras. Edhe kjo xhamat e jap një shpresë madhe për ne besimtarët për kundër vështërsive, për kundër sfideve të mëdhaja që mundet me pas, më në fund ti e ndjen vetën rahat edhe mirë për kundër problemeve që mundet me ndohë. Kemi rastin xhamat në luftën e Hendekut, kur shokët e tij xhamat në këtë betejë ishin të lodhur shumë, e ndërta më i lodhur ishte Muhamedi alayhi salatu wasalam. Mirë po, ai që kishte pra çekiçin në dorë, edhe i ra ati gurit dhe dolën shkëndija xhamat. Kur i ka ra gurit, kanë dalë shkëndija të larta dhe tha Allahu Akbar, do të çlirohet Persia. Imaginoje xhamat në gjendje të vështirë, të lodhur, stërlodhur shumë. Muhamedi alayhi salatu wassalam tha Allahu Akbar, do të çlirohet Persia. Pastaj i ra edhe në ar pati gurit, pra e thajat gurin për me vazhdu pra Hendeku dhe për me vazhdu ajo betejë pastaj. Tha Allahu Akbar, do të çlirohet Bizanti. Dhe vërtet ndodhi xhamat ajo, ndodhi. Sa ishte gjallë ndodhi, po dhe pas vdekjes ti ndodhi një çlirim i tillë. Prandaj xhamat, neve nuk në ka hije të jemi pesimist. Neve nuk në ka hije të shohim botën të zezëm. Prandaj, në dim se kur ka dhe qiri xhamat, ka dhe qiri atëherë kur nuk ka dritë. E kur vije drita xhamat, kur vije më shpresa, atëherë nuk në nevojitet neve qiri. Prandaj, nga kjo bot besimtari
me shpresën e madhe dhe me besimin e fortë të palëkundshëm në atë që e kemi, shpresojmë se e mira me emrin Allahut pra do të triumfojë. Këta nuk e them xhamat, nuk e them xhamat për mi bëhet qef, për mi bëhet qef xhamatit ton. Na nuk duhet ta shohim botën zi. Na nuk duhet ta shohim botën zi për shembull midit tre figura kur ndoshta ato mundohen mi dhonë një imazh të keq për popullit ton apo besimtarëve. Sepse në përgjithësi jemi popull që e duam të mirën, e duam këtë dinë edhe aq me mundësitë e tona, po aq jemi besimtar dhe jemi veprimtar inshallah në këtë jetë. Ka një hadith ku pejgamberi jon alayhi salatu wasalam ka thonë kështu: e mira është tek unë dhe tek umeti im sa të jetë kjo jetë deri në ditën e kiametit. Dëgjoj këtë hadith xhamat, se sa është presdhënës për ne e gjithë besimtarët, ata të cilët i kanë humbë i mizën e ti, e ka humë për në këtë vend, në vend lindjen e ti, ka thonë e mira është tek on dhe tek umeti im, e ne u lezër jemi pasuesit e ti. E deri kur ke e mirë gjëmon do tjetë? Do tjetë pra deri në ditën e kiametit. Muhammedi alayhi salatu wasalam në mësoj se kush mendon mirë për Zotin, Zoti do tjetë i mirë për të. E kush mendon keq për Zotin, ashtu ka për ta përjetu edhe besimin e ti. Ka një hadith kutsi ku Allahu i lartësuar thot: unë jam ashtu si që mendon robi im për mua. Nëse robi im mendon mirë për mua, do të shoh mëshirën dhe faljen time, që është shumë afër ti. Nëse robi im mendon keq për mua, ashtu do të sillem edhe unë me atë njeri. E na të ndëruar, na besojmë në një Zot, i cili pra e shtrin dorën, ashtu për qëllim pra mëshirën e ti ditën që të pendohen gjunaqarët e natës. Tani mendoj xhamat, se sa shpresdhënës është kjo. Allahu pra e shtrin dorën, ashtu për qëllim mëshirën e ti, kur pra ditën që të pendohen gjunaqarët e natës. Po ki Zoti o të nderuar, është ai i cili e shtrin dorën e ti natën që të pendohen gjunaqarët e ditës. Ne besojmë të nderuar tek Zoti jon me një shpërblim më të mirë, sepse shpërblimin Allahu e jap një me 10, me 70 deri në 700 e me pa kufi. Këtë mirë Zoti pra e jap. Një të mirë nga që e bojna, ashtë një me një, pastaj Allahu e shumë fishon me ta. E ban me 70, e ban me 700, e deri a i sa do në vlezër. Shpresa jo në Zotin e ban që një e keqe që e ban, një besimtar një tjë keqe, ajo ashtë pra një me një. Për nga mëkati, Zoti atë e ban një me një. Prandaj, kur Zotit të ndëruar, e ka kriju pra gjenetin në formën më të bukur, atë e ka përgatit inderuar për mu dhe për ti. Po ki Zot pra që kimi shpresën e madhe tek ai pra, i ka thonë gjenetit që nga krijimi, i kësa i bote që na nuk e dim kur na shfilimi, e asë që do të dim kur do të jetë mbarimi i kësa i bote, i thot pra gjenetit zbukurou, zbukurou për robrit e mi që do të hinë pra në tënë. E ki këtë zbukurim i ndëruar pra e banë që shpresa jon e madhe me mendu pra hirjen tonë në gjenet që Allahu pra e ka përgatit për robrit e vetë. Pse atëherë gjëmot të flitet e të spjegohet e të mpërmendën gjitha këtë ngjarje, gjitha të ngjarje që kanë ndodhë në kohë në pejgamberi tonë alayhi salatu wasalam, sepse njëri më optimist që ka qenë dhe do tjetë ashtë pra pejgamberi jonë Muhammedi alayhi salatu wasalam. Kur e themi këta, linë pyetja e pse të folet atë shumë për imizin, e pse të folet atë shumë për shpresën, sepse në atë vend pra ku ka pesimizëm, ku janë këputër shpresat për të armën fatkeqësisë xhamat, edhe në shoqërinë tonë pra, edhe në të populli jonë, edhe në gjitha trojet tona etnike, dëgjojmë, dëgjojmë, e lloj-lloj fjale pesimizmi.
ku njerëzit me disa në format ndryshme, kush në dhomë, kush në media, kush me çkërume, e ban këtë vend zi e mazi se këtu pra nuk pas ka vend për mirë, këtu nuk pas ka dhe në këtu nuk bëhet mirë. E tani më ndëgjo një dit pra që e spjegum këtu para gjëmatit namazin e qinis. Namazin e qinis gjëmat, se sa ishte optimist për nga meri Allah. A ishte njëherë gjëmat në kodrën e Uhudit. Ishte në kodrën e Uhudit dhe a dini qëfar tha gjëmat? Tha, mali Uhud, neve na don dhe na e duam ata. Kodrë gjëmat, ata që kanë qenë haqë, e kanë pasë e ati nuk ka diçka të mjedhme, nuk ka ati diçka që mundet me nëzirë, diçka burime natyrore, absolut, mirë po, a ju tha atyre që vlenë pra edhe për neve të ndëruar, tha ki vend, na donë neve dhe na e duam atan. Edhe na i këthejmë kështu popullit tonë gjëmat, kjo vend lindja jonë pra ashtë një vatani jonë që na donë neve, dhe na duat ta dojmë pra po këtë vendin ton. Ashtë e papranume. Edhe nuk janë të mirë se ardhur ata njerës të cilat mbjellin pesimizm të këpopulli jon, duke thonë se këtu nuk bëhet mirë. A që do të bëhet dikun qeter me një vend pak më të mirë. Pra në dhe gjëmot, kjo fjali e pejgamberit Allahut duhet mbjell pra një shpresë të madhe, një optimizëm të madh në zemrat tona. Duhet mbjell një optimizëm të madh gjithashtu në familjet e tona, në rrethin ton na ku jetojmë. Kudo që e takon një njeri, e kemi për obligim, e kemi farz, mi thonë se kja është këtë vendi jonë, kja fshati jonë i cili neve na do vëllezër. Po të njëjtë në ko, edhe na duhet të dojmë. Dë gjosh far thot Allahu në Kur'an i Kerim, du të ndërlidhi këtë fjallë, të që ka thonë për nga meri Allahut me ajetin kuranor, në Suratul Kef, në ajetin e fundit, Zoti ka thonë kështu, themen kane, jërgjuli ka e rabbihi, feli amel amelen saliha, ka thonë, e ku shpresot, takimin me Zotin, le të bëjnë pra vepër të mirë, ku shpreson pra, takimin me Zotin, nuk është për qëllim gjëmot, takimin me Zotin vetëm këtë botë, vetëm në ahiret më falni, po një njeri i cili ka bo një vej për të mirë, qëfar do forme tjetë ajo vej për e mirë, a njeri e ka taku Zotin e vetë, ke dhon një sadaka, ke taku Zotin pra, ki vizitu një të sëmur, e ke taku Zotin, e ki gëzu një njeri me një fjallë të mirë, e ke taku Zotin e vlezër, ki mbajt lidhët fare fisnore ti e ki taku Zotin tëndë. Prandaj, ku shpreson o vlezër, e na duhet qemi nga ta që shpresojmë pra në Zotin. Themen kene, jërgjuli ka e rabbihi, fel jamel amelen saliha. E ku shpreson pra në Zotin e ti, let bajnë pra vej pra të mira. I dashur gjëmat pra, me që jemi në muajin e reflektimit, ku duhet na të reflektojmë pra pozitivisht, e gjithë energjia jonë e akumulume në këtë muaj të Ramazanit, neve po na jap një vetë besim të fort se bëhet mirë. Ashtë duke u bo mirë o vlezër, ashtë duke u bo mirë në të kuptimin se ti dhe unë pra jemi duke ndje vetën mirë. Ti dhe une do të mundohemi dhe përreflektojmë në shala pozitivisht edhe në shoqërinë tonë. Prandaj, kur e përmendi shpresën, nuk ka shpërqëllim që na të derdhin në mendjet e tona pa lodhje, pa mund e pa sakrificë. Tani më kjo është një shpresë e cila neve na qetë në një andër mesit qelë, por një shpresë e jonë kras planifikimit të vlezër, kras mundjes dhe lodhjes, atëherë Allahu inshallah ka për të dhënë pra bereqetin. Sot, apo thonë ma drejtë, sonë të jemi pra në natën e 13 të Taravive. Edhe besoni se me këtë mendim të cilin tani më unë e kam të gjëmati. Besoni se kemi një mendim të mirë në pozitiv për të gjëmati jonë.
dalja jonë, po them kështu, dalja jonë masive me falë namazin e taravis. Kjo tani më, sikur ne këthen neve se, po, bëhot mirë, apo, bëhot mirë. Kur gjithë njerëzit, jo të gjithë, pro ndoshta një shumicë xhamat, kanë mendu se bëhot në taravia jetë një savë, disaf, a ki po, ata kur nuk kanë që me qef me pa katunin e vetë mirë, edhe shofin dikun që tërë mirë, këtu zbohat mirë, jo, na jemi gjithë të mirë o vlezër, edhe 6 safa, edhe 7 safa, po të njëjtë në kod, gjithashtu edhe të gratë, dalja jonë me të madhe që po i falim, 23 qatë, edhe këtu a një plus i madhe o vlezër, tani më e kemi një penqe, ama një penqe shkollës filore, edhe shkollës mesme, e unë po mendoj me marrë një dheqe inshallah fakultetit, deri në përfundimin e muajit e Ramazanit. Jo penshe me një shkollë, në shkollës mesme, po kam qefo në ta marrë mi një dheqe me përfundimin e muajit e Ramazanit. Pse po e përmendi xhamat? Dal nga dal, na jemi ka bindemi, edhe jo se kemi pas një lohatje, por ati këtu xhamat, disa të cilët në përmet të rrimëve të ndryshme politike në emën të fesë, po e dojnë mi dha një kahje qëtër për shembol edhe vetë adhurimi ton. A besoni se ki gjemati jon, tani mo ka e, ashtë ka e kupton se na po e dojshmi pra Zëtë Omerin. E a Zëtë Omeri e ka dashtë ma shumë Muhammedin a.s. ma shumë se gjdo kush qëtër. E qëfar në shpuna gjemat, na po e dojmë a Zëtë Omerin se a i ka falë 23 qatë. E kush prej neve këtu gjemat, mundët me thonë se unë e du për nga meri në allot ma shumë se a Zëtë Omeri. Prandaj e kemi kështu një notë mirë, një notë peshë për gjematin tonë me një faljen e 23 qatave. Dhe dal nga dal, pra dal nga dal, jemi shumica për jashtim disave të cilët janë, nuk janë të përgatitur fort edhe janë të lohatshëm në qëndrimet e tire, kur bëhet fjala Zëtë Omeri, kur bëhet fjalë me pejgamberin tonë alayhi salatu wassalam, jo për diçka o vëllezër, po ne kam qef kështu më kanë dhësh ti tham, ti a ke mësu Kur'an? Jo. A je kanë unë? Po. E a ke lënë leximin? Po. E ka ti po e di, po e do më shumë Zëtë Omerin, edhe po e dosh ti më shumë Muhamedit alayhi salatu wassalam. Nuk mundesh pra me dash. Prandaj xhamat këtë notë të madhe gjithmonë pra ja them xhamatit ton, xhamatit tem, me gëzimin matë matë që muj me pas unë e para juve këto. Gjithashtu gjemat, është mirë kur përlezojmë për shembul, kur përshofim ato fjali shumë të mira, për gratë, për nanët e tona, për motret e tona që për përgadisim pra iftarin. Ato për thonë janë heroinat e vërteta. Po, gjemat, është vërtet se ato janë heroinat e vërteta. A mund kisha me thonë kështu, hajde edhe na të bëmi herojt e vërtetë. Ato të e ngre sofrën në iftarit me mujt muqut e mi amaru një kafe e nga të kafes mi anu në lokom në usës tane edhe në anës tane. A mujna me bo që këta o burra edhe që kina shpres o vlezër edhe që kina ndashtu jo vetëm kure ka ditë linjen po për 30 nat gjemot ati shka me boti Mi amaru një kafe edhe mi anë një lokum ati mi afru. Jo vesh me bon do për ato. Me bon në do shka me thonë, o zot e ruj nanët e tona, o zot e ruj gratë e tona, edhe me kaq. Edhe ti vesh ban do, a jo vesh me bon pun. Nuk kanë shto gjamot, jo. Apo dojnë atë dashni, e që këtë dashni pra duhet me kalzu edhe në mujnë e Ramazanit. Unë përdu me kalëzu gjemot një njarje në kona Zëtë Omerit. Ama që kënë njarje gjemot nuk kanë fort në favorin tonë të burrave. Edhe pe kalëzoj, ama gratë këtu janë në podrom, ato e njën këtë njarje. Një njarje e vërtet që kanë ndodhë në kona Zëtë Omerit. Ngoni gjemot, ngoni që tash. Ash njës një njeri, mu anku të Zëtë Omerit, se gruja e ti po viket shumë në shpi. Kura afru gjemot të shpia Zëtë Omerit, e ka një edhe grun e ti të vikat. Edhe ki ka bon men,
unë unisa të ki burri i madhë, që vërtet ka qenë burri i madhë, musliman shumë i drejt, thot edhe kje pas ka që këtë problem edhe po këthena. Edhe rrugës duke u këthi gjemot, e ka pas e të merë, e ka thirë, ka thonë e e këtu. Thot shka është puna, unise edhe u këtheve. Tha, o prisi besimtarëve, tha unë unise mu anku për një galje që e kam shpi, a më tepi, a e pas ke qatë, po qatë problem shpi. Shka puna, tha gruja jeme do njarë po viketën të shpia. Atëherë i ka thonë, ngodë. Thot ashtë kjo gru e cila e përgatit ushqimin tanë edhe fëmijëve tu, ka thonë po. Ashtë kjo gru e cila pastron në robët e tua dhe fëmijëve tu, ka thonë po. Ashtë kjo gru e cila e mbron dhe run derin e familjes, po. Ashtë kjo gru e cila e run pasurin tanë dhe të qetit që ti e fiton, po. Ashtë kjo gru e cila e dukon fëmijët e tu, ka thonë po, po, o prisi besimtarve. A di një shfar i ka thonë, zëtë Omer i ka thonë, e shka nëse ajo do njerë vikjat në shpi. A për mërë një vesh gjëmot, do njerë në të vikasin edhe ato në shpi, se zbohet beti. Zbohet beti. Absolut. Bane iftarin, bane iftarin me gjithë qep. Ama jo veç mi ngrenë durt, o zëtë ruma gruën, o zëtë ruma motrën, e nonën, e këto pe përgaditin iftarin. Do njerë e përplos derën, e do njëherë qajnë ta qëtë letë, kej që tonë e t'i banje, me ndoje se kjo ka ndodhë të azët jo meri, ama ka pas respekt, pra, ka pas respekt për gru në vetë, e na do të bojmë dojnë në shala nga zemra për nanët e tona, e për gratët e tona, e për motrët e tona, të cilat po e përgaditin iftarin, e po presin musafirëm, po e përgaditin edhe sifirin o vlezër, ato kur qohën, gajle e shka po do për iftar, e shka po do për sifir o vlezër, na nuk e kemi qatë gajle, krasë gjitha obligimeve, edhe me dalë në mukabele, edhe me dalë namazin e të ravim me falë, për sëri, për neve ato janë të gatshëm me bon, po të njëjtën në kohë vlezër, edhe na duhet jemi të gatshëm inshallah, atyre mi a bon pra jetën të lumëtër. Gjëmot shtip, po du para juve këtu me dhonë një lajmë shumë të mirë. Ama një lajmë besoj se kini mu gëzu dhe ju krejtë. Atë lajmin që kam qef me dhonë para juve, bëndë fjalë për një projekt. Kjo ka qenë pra si ide, si mendim, vitin e kalumë gjëmonë. Mirë po, vonë mu kujtu muë. Vonë mu kujtu edhe dal nga dal kam mendu dhe jemi përgatit inshallah për këtë muaj të Ramazanit me bën një iftar të madh. Ama jo me juve xhamat. Atë iftarin e madh inshallah do ta bëjmë me fëmijët, të cilët kanë bën hatme që nga viti 1999 e deri sot nxënësat që i kemi pranë xhamit. Ato fëmi gjemo që kanë bo hatme janë tont. Ato fëmi që kanë bo janë tont o vlezër. Grupi i par kur kemi nis e që kanë bo hatme janë konë 40 din zonsa. Edhe ditën e fundit gjemot, kur para se me fillu Ramazani, unë në zonsave ju lajmërova se do të dabojmë një iftar të madh me kejt ato që kanë bo hatme edhe ato që janë të mësut shtim. Edhe ato nisën, kërë më shimëshim mua në u dhe këto, të shku të arë, aga o gjiftarin, a fa. Edhe tani monën për e bani publike kështo, të lajmëroni fëmijët e ju, ato që kanë bë hatme, që nga viti 1999, do më thonë, logarite, heke një gjimë zveti luft, edhe gati gjimë zveti pandemia që ne nali neve mësimin, në më thonë dikun 24 vetë, e shte, a vinë 300, a vinë 400, a vinë 500, a vinë 600 zonësa, ato janë fëmijët e tonë. Edhe dal nga dal kanë nisë mu paracit donator o vlezër, ama une nuk e kam njetë, mi thonë në zonësit, nuk mi thonë në zonësit ti niftar, ama me arë,
me pagesën tonë, jo, kur absolut. Nuk kam qef kështu, heq, absolut. Kuranin papare, suparën papare, ilmihallin papare, kam bo që kam bo librin e të zhvidit papare, kejt këto për fmit e tonë burra. E që këti iftar, inshallah, në 25 vjetorin tonë do të organizojmi në zbashku. Kemi donatorë o vlezër, po duhet me thanë për mi u kalzu se masi ti po folë hoqë shka puna. Unë e gjëmatë kështu për ju themë, zoti e din, dinja dhe ju, unë e gjimë se në rogës teme e kam hekë për nëzonsat e mi. Pishti për ju kalzoj. Unë e gjimë se në rogës teme e kam hekë për nëzonsat e mi. Një gjëmatë qëtër mu ka lajmëru, më ka thonë, unë e 1.000 euro gjo, i ja. Ka në puna fort për më do këta po? A? Puna ka në fort, po më do këtë qështu e pas minis, adi në shala paracitën donator, edhe besoj se do të realizojmë qatë iftarin ton me fmitë ton. Sot pra shumica e atyre, janë ato për shembull, janë burrat martum, janë grat martume, janë bijat e fshatit ton, e na do të majmë pra një list, edhe të grat do të paracitën ato vajzat, po dhe të une kush ka, kejtë që kanë bëhatme, edhe që janë të mësu, me ditë në listën, edhe pastaj, inshalla, po këtë organizim, do të bëjmë pra të restoranti Lulja. Më mërmenja se, shtimo nuk jeni pesimist, po kini më kanë pra optimizëm i madhë, të katunar të tonë, sepse këtë iftar po dojna me bon pra me fëmijët e ju, po dojna me bon me nëzansët e tonë që i kimi mësu, unë bashkë pra me gruën të ene. Këtë për më këshirin si të kesh për më do këtë. Apo, këtë jeni të më këshirë, dishka edhe këtë për u kesh një për më do këtë. Kështu për ma kini dhonë një shpresë madhe inshallah, se do të organizojmë iftarin e madhë. Kështu në kisha thonë, iftari i madhë me nëzonsat e fshatit tonë që kanë bo hatme edhe që janë duke mësu. Allahu inshallah neve në mundësot të vlezër, Allahu e bof kabul në mozin e gjumonsë. Vazhdojmë pra mukon me shpresa, o burra. Vazhdojmë mukon me shpresa. Lillahi el-Fatiha.